Lulzim Basha është thirrur të njëjtën nga Prokuroria e Krimeve të Rënda për llogaritë autoriteteve belge për dosjen Toyota Yaris. Në qershor të vitit të kaluar në portin e Durrësit në një makinë të tillë që vinte nga Belgjika, u gjetën 3.4 milion euro. Një grup prokurorësh nga ky vend kanë mbritur tashmë në Shqipëri dhe do të qëndrojnë disa ditë. Lulzim Basha në foltorën e parlamentit përpara se të kapeshin parat, deklaroi se drejt Shqipërisë ishin nisur para nga një grup kriminal dhe garantuesi i tyre ishte Taulan Balla. Pikërisht për këto deklarata në 22 maj të këtij viti, autoritetet belge kërkuan prokurorisë së krimeve të rënda dëshminë numrit 1 të opozitës. Belgët kërkojnë të dinë nga Lulzim Basha se nga cili e ka marrë informacionin se në portin e Durrësit do të mbrinte makina me para dhe nëse ka dieni për preardhjen e tyre. Burime për televizionin Klan nga Partia Demokratike thonë se kryetari Basha ka shprehur gatishmëri për të ndihmuar hetimet e drejtësisë belge. Sipas të njëjtave burime, ai do të vërë në dispozicion informacionet për zbardhjen e lidhjeve kriminalo-politike në pastrimin e parave ku janë të përfshirë përfaqësues të lartë të rilindjes. Ndërsa në hetim për këtë çështje nga drejtësia belge janë 12 persona. Gjithashtu belgë do të marrin dëshmitë 4 personave të arrestuar deri tani në Shqipëri: Edi Liga, Klevi Cani, Alban Molla Ymeri dhe Agim Çega. Këta persona kanë transportuar me trailer makinën ku u gjetën paratë. Transporti është bërë për llogari të dy kushërinjve Alfred dhe Elvis Vladi, të cilët zotëronin një agjenci për dhënien me qirat automjeteve. Për një viti ata janë në arrati.